Duke them një gjë që e vura edhe më njëherë Safira. Edhe nëse keni dyshime, dukeni më bukur në realitet se sa në Facebook. Kështu që mund t'ia bëni shefin vetes. Shkolla duhet kuptosh që shkolla më përpara quhej Nëna Mbretresh, tani është Shkolla Teknike Ekonomike. Edhe i thash Fredit, akoma quhet Nëna Mbretresh? Jo, tha Fredi, nuk quhet Nëna Mbretresh. Po sigurisht thash që quhet, se në gjuhën popullore dhe ku një gjë është shumë e mirë quhet nona. Ose si të shtonë ata që janë pak më cool se në tjerët, është OTR, shtonë top of the rest. Edhe unë qova një kolege shumë tafë, zëvëndës ministre ime, Bardylka Kospiri, këshu që ndoshta, në që ose unë justifikoj për orën që keni humbju, ndoshta në fund, këshillin të zënëse ose një nga ju, mund të qoj dhe mua një letër justifikime, dhe është Erioni ka qënë me ne dhe prandaj ka më mbu. Në orën e mësimit. Kur po vijam gjesë, po pija një kafe të shpejt në gjesit me Ajolër, me shoqen time. Edhe i thash Ajolës që do shkoj te shkolla ekonomike, do flas me Trind aty. Edhe i thash Ajolës, e ke vënë re, thash që këta të arsimit profesional, jo vetëm që janë më të zgjullt, janë edhe më të bukur. Edhe Ajolëra ata je bërda si ata prindrit patetik që kalamajt e vetë duken më të bukur, dhe tani që ke fillut me është me arsimi profesional, vetëm ata duken më të bukurit, më të zgjutit, po unë them që është e vërtet, apo jo? Po se të gjohë, është e vërtet, apo jo? Tani duhet vërtetë, sa për jush janë me 10 këtu? O mirë, falim, se do më gëstem ti, sa për jush janë me 10 këtu? Okej, okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, po këte? Mirë, kam një fjallë shumë të rëndësishme për gjithë ju që ngritët duart, edhe është vetëm një fjallë, por që meriton të atë gjoni të gjithë. Respekt. E marim edhe të filmin që fitoj? 12 vjetë skavë. Në fakt, një gjemë shumë e ju, se ju 12 vjetë, sa të marom në shkollën një misë klapër i kështë që qëtë. Vedem që filmi kishte një mesaj shumë bukur që në basë 12 vjetë është klapër i djenë lirinë. Kështu që lajmë i mirë për ju që jeni afër fundit të shkollës, jeni shumë afër lirisë, po pasaj fillon puna. Kështu që fillon një loj tjetër së klapërije, 12, 24, 36 vjetë, me gjitha dhe prajtë ata që janë vitë fundit, edhe mendojnë që do shqiptojnë nga sklavëria e shkollës. Unë të paktën atëherë i quaja një sklavëri të madhe, do shumë liri. Dytje them që keni bërë një zgjidhje fantastike, që keni studiuar në arsim profesional. Sigurisht, për ju që jeni ekonomikësa, ndihmon dhe fakti që qeveria sapo ka marrë një kredi 450 milion dollarë. Kështu që donatuar shumë për jush që gjeni rrugë se si do të kthejmë brapsh 450 milion dollarë. Megjithatë, për momentin lajmi është i mirë, kështu që në qoftë se doni numrin personal të Shkëlqim Canit ose Arben Ahmetit, mund t'ja japim pas kësaj dhe të ofroni për mënyrën se si do punojmë për t'i larë kreditë dhe për t'i rritur ekonominë. Në qoftë se do ftoni për diplomimin. Ok, më faleminderit shumë. Ta mendoj njëherë? Po them që më gallat vetë këtë orë se më mirë mësimi, po ju mendoni edhe njëherë.